ja sot jemi me fat të shohim rezultatet e punës ti. Megjithatë, jo të gjithë shqiptarët e votuan në parlament Talat Xhaferin kryeminist. Kush nuk e votoi? Fillimisht nga partnerët e koalicionit nuk e votoi kryetari i Partisë Sërbe, i cili e lëshoi mbledhjen e parlamentit 30 minuta para se edhe pse nuk kishte paralajmëruar se nuk do voton. Për shkak se janë koalicion me ne. Mor gjeti një pretekst, si duket ishte e dhimbshme. Ai vendim për të votuar Talat Xhaferin dhe nuk votuan partit politike opozitare shqiptare, që do mbetet në nderin e tyre. Historia sa do i shkruan emrat atyre se nuk votoi kryetari i Çairit zoti Mexhiti, i cili ka qenë 12 vjet kryetar komune me flamurin e Bashkimit Demokratik për Integrim. Izet Mexhiti, Merita Kojaxhiku, Kastriot Rezhepi, Zendeli. Po. 2. Partia e përçar ndikra e Besës, njëra në alternativë që është transformuar qetran Besë e Kasamit. Pra 5 shqiptar nuk ka kanë votuar. Kanë të drejtë se jenë parti politike, kanë program edhe mund të vëzvotojnë, edhe mundin me ba paraqitje publike matron të saj i zotit Qoku si me krasuar. Kanë të drejtë. Jo, mos të votojnë, nuk kanë drejtë mos të votojnë. E drejtë e tyre është, më falë, e pështim politike. Por kohët e kaldoj që e kam pas gabim. Ndë njëherë, duhet me te kalu vetë vetën si parti politike. Ndë njëherë, ne kemi në pas nevoj për simbolika atje, ju lutem. Shqiptarët e Maqedonisë jetojnë në një hapësirë gjeografike më e madhe se Kosova. Kosova në flamurin e sajt kaltër ka hartën e Kosovës. Nëse i mledhim copa të adheut shqiptarëve në Maqedoni, është më e madhe se një Kosovë. Pandura, dëgjona jo. Ti po të pies. Po. Ta bëj pak me dozat për me dhënë sharm emisionet, të mirë kuptojsh, jo kuptimi negativ. Unë bëj pyetje, ti përgjigjesh. Të lutem, mos më drejto pyetje. E pata një kuptimi negativ. Megjithatë, zgjarë emisionit pak. Dhe me thonë që është në autoritetin e tyre, në nderin e tyre, mund mos ta votojnë, por ata janë rreshtuar një koalicion parazgjedhor. Po nuk e votuan. Edhe nuk o vetua se ka një koalicion parazgjedhor me partinë opozitare Maqedone. Kjo është e lezushme. Edhe ato na dytrin me ta, kjo është një fakt që dihet edhe ata mezi presin ma në zgjedhjet. Pra ndaj pse i dhash kredite unë e zotit Taravari, sepse zotit Taravari është një faktor shumë i rëndësishëm edhe duhet marë konsiderat fuqjet e i politike edhe i mund qeste të qelë si vendimtar që Maqedonin mund të amaj në kursin perendimor. Se vota e Taravarit me votën e Bashkimit Demokratik për Integrim të Zotit Osmani këtu, kur të bënë bashk, e qesin dy guj partin fituese Maqedone nuk hec vendi për para. Pra ndaj du të tërkasin të reflektojnë. A donë pushtet real, fuqishëm si e ka aktualizot e Ameti, apo donë të shkojsh solo edhe të shkata tja pajti, i zgjidhe merë. Unë gjikoj që në interes të Maqedonisë në radhë parë, ju të subjekte politike shqiptare, është që Maqedonia të majë kursin perëndimorë. Dhe këtë qelës të kursit përëndimor e ka zotë Taravari me zotin Ameti, si mas meje. Këtë qelës i me një me tre fjalli. Televizionet nacionale në Maqedoni të veriut dje kanë bojkotuar fotografinë e zotit Talat Xhaferi, zërin e Talat Xhaferit. Do t'i pysim ata. Keni pasur indikacion që do ndodhte? Kemi parë televizionet në Maqedoni që nuk transmitonin fare çfarë ndodhte dje në seancën. Gjitha televizionet kombëtare, terestriale, në Maqedoni të veriut, dje kanë bojkotuar figurën e zotit Xhaferi. Domethënë kanë treguar pamjet nga parlamenti në procedurën e zgjedhjes, mirë po duke prerë fotografin e zotit Xhaferi dhe deklaratën e tij. Kjo është skandal.